Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov ka zhvilluar një bisedë me ambasadorët arab në Moskë për të ndaluar përshkallëzimin e tensioneve në lindjen e mesme, bëri me dije zëdhënësja e ministrisë Maria Zaharova. Lavrov mbajti një takim me kryer të misioneve diplomatike arabe, vendet e akredituara në Moskë, tha Zaharova. Tema kryesore e takimit ishte përshkallëzimi i vazhdueshëm i dhunës në rajon. U shpreh shqetësimi thellë për rreziqet në rritje të një lufte në shkallë të gjerë në lindjen e mesme me pasojë shkatërruese për të gjithë rajonin në sfondin e sulmit me raketa hakmarse të Iranit në territorin izraelit me një tetor. Tha Zaharova, garda revolucionare e Iranit njoftoi të martën në mbrëmje se kishte lëshuar më shumë se 100 raketa në Izrael në përgjigje të vrasjeve të fundit të liderit politik të Hamasit Ismail Haniev, liderit të Hezbollah Hasan Nasrallah dhe zëvendës komandantit të operacioneve të korpusit të gardës revolucionare iraniane. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha pas sulmit raketor iranian se Irani bëri një gabim të madh dhe se do ta paguajë atë.